Një nga dietarët në ligjëratën e ty, në ligjëratën e ti me studentat, e paraqiti një fotografi. Fotografia ishte bërë para 200 viteve. Dhe tha, a ka elementet të meditimit këtu, a ka elementet me medituë, me pa diçka. A i ke pa piktorat që lexojnë pikturën e vetë? Ashtu edhe ai dietari u tha aty në nxënësave, a ka elementet të meditimit. I dhanë mendimet e veta. Fotografia ishte e bërë në Egjipt dhe aty paraqiste njerëz që faleshin në rrugë, po edhe një grup tjetër që ishin te tendat e tyne të tregtisë, duke pritur që këta ta kryjnë namazin, ata me vazhdu mas në shikjen e tyne. Edhe thavë mendimin e vetë këtë dietar në fund, të gjithë këta në fotografi që janë, kanë vdekë, kanë shku në atë dynjo. Këta që janë të falë, e kanë marë namazin e tyne me vete. Dërsa këta që po rrinë në drejgjët e tyne, apo në tendat e tyne për me shqit, dhe nuk po bëjnë namaz, ta nuk e kanë marë pasunin e tyne me veti. Po asë namaz nuk kanë marë me veti. Andaj, tha për kufizone ju se kush është i fitum këtë rast. Kush është i fitum këtë rast? Sa njerës grumullojnë pasuni, mirë po pasunia i tyne nuk shkon me ta në varë, nuk shkon me ta me hy në varë. Ti e qatë të rasa që kimi përdor, ti që i basën edhe unë që jam i varën, kom i përdor qatë të rasa. Qatë qefin që kimi përdor ti edhe unë kom i përdor qatë qefin. Qatë dhej që kanë me ta qitë ty edhe unë kanë me ma qitë qatë dhej. Dhe Allahu dhe të shihet se kush ka punu.